a quhet burr një burr që ndërron disa gra? Po ja, nuk mund quhet burr një burr që ndërron disa gra, si që ka kjo. Nuk është burrni. Në asnjë mënyrë, ajo një grua ka dhënë Zoti, atë do mbaj dhe gjithë jetën. Çfarë mendon se do bënte bashkëshortja juaj nëse ju do kishit dikë tjetër, nëse ju do e kishit tradhuar? Po nuk do të pëlqente. Do ishte diçka e papërshtatshme. Se ne jemi shqiptarë. Një grua marrim deri në fund në atë vdesje. Po për sa i përket fesë muslimane për shembull. Po. Jeni dakord me këtë ide? Çfarë mendoni? Sepse sigurisht e dim që lejohet. Ka gjëra që jam dakord, ka gjëra që nuk jam dakord, si mbash për shtyllave të islamit. Edhe në fenë të edhe pashë. Ju vetë jeni krishter? Keni në besim? Përsa i përket fesat e rëmishën se jeni përzjerë, si e mendoni këtë pjesën e të pasurit disa gra? Sepse një grua ka dalë në deklarat që ka gjetur burit të saj dy gratë të tjera. Ne nuk duhet të jemi asë ekstremis, asë liberal, duhet të jemi njërës normal. Kjo është. Do me thëmë familje duhet të jetë me disë dy veta? E shajnë, familja është e shajnë. Nuk mund të kuptoj ndryshe. Si që e ka kjo një burë me disa gra, apo një grua me disa burë. Që kuptim ka kjo?